Më 4 shtator 2020, Pamfleti publikoi një dokument tenderi për pastrim kanalesh, që kryebashkiaku Erion Veliaj ja kishte dhënë pagar sekretarit organizativ të PD-s, i cili prej 7 vitesh kralulit po organizon e frymzon strukturat e kësaj partie për të rrëzuar pushtetin rilindja. Ne paralajmëruam se kryebashkiaku Veliaj e ka futur Sahit Dollapi në pazare përfitimesh dhe përveç tenderit të kanaleve, i ka bërë gati tendera të tjerë me vlerë deri 3 milion euro deri në zgjedhjet 2021. Këtë fakt e vërteton njoftimi i datës 14 shtator 2020. Sipas të cilit, Ujësjellësi i Tiranës i ka dhënë firmës Onyx SHPK të Sahit Dollapit tenderin, thelën e radhës, me vlerë 226 milion lekë të vjetra me TVSH për mirëmbajtje e pastrim pusetash. Këto miliona lekë nuk i jepen për shërbime publike në dobi të komunitetit, por janë qok për shërbimet informative të Sahit Dollapit në favor të Lali Erit, pasi tenderi është krejt fiktiv për këtë fakt. Ujësjellësi Tiranë ka 113 punonjës për mirëmbajtje e pastrim pusetash, ndërsa bashkia ka një ndërmarrje të posaçme me 210 punonjës e 12 shefa në 5 maj dhe nga 10-15 punonjës në çdo njësi administrative. Pas publikimit të lajmit të parë, ish deputeti demokrat Azgan Haklaj reagoi ashpër në rrjetet sociale duke e quajtur Sahit Dollapin të pabesë që vepron brenda kryesisë së PD-s, si informatori Edi Ramës e Erion Veliajt, bler prej tyre me miliona tenderësh. Nuk e dim nëse Saiti i shqupit është apo jo akoma informator i rilindjes, por dim këto dy fakte. E para, në vite 2005-2013, kur ka qenë në krye të Ujësjellësi Tiranë të Qez, ka favorizuar bizneset VIP, hotele e restorantet të krerve e klientve të rilindjes me mos pagim ujë e energjie, në afro 15 milion euro të raportuara si humbje në rjet, ku vetëm luan brega si për Birra Tirana e dy kompanit ndërtuese nuk kanë paguar 598 milion lek ujë energji elektrike. E dyta, si pas informacionit nga Ujësjellësi Tiranë, na është bërë me dije se është bërë gati për firmën Onyx SHPK të Sahit Dollapit, tenderi me vlerë 750 milion lek brënda muajt shtator, për gjoja, monitorimin e presionit të ujit në 498 pikat hyrëse dalëse të rjetit, ndërsa burime nga Drejtoria e Shërbimeve Publike të Bashkisë Tiranë, ku drejton G99 Taulan Tusha, konfirmojnë se firma Onyx SHPK e Saitit të Shqup është futur në tenderët VIP që jep Lali Eri për punë publike e janë bërë gati 6 tendera, kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.